Po, Avdyli, ma ma van. E berishve je për më në Pa një ka cilja ku jem ja? Pa ku ja vale më loku? Ku je më Aslan? A po do të ishtë se jam ora rozë si to, se mi kish pa hongër Qani këpucat, je për maca, je për loni, je për tigri, po fëmija genci ka shkue mi marrë. Pila shtu, ha? Kuna ishtu të mira ka kanë valën. Kuna ishtu, t'juve ta, ka kanë të mira fort. Haj një lolla, shushine, për haj, 28 nëntori me gëzime, a keni plisa të kullira? Me plisa 28 nëntori. Që këtë ma qitë në dëzërë është, ka ka përgatit. Kullira o lot, jo, ajni mira, valën, ajni mira, qyshin ja, qyshin ja i mirë. O lot, ama, ue. A mundule? Keshtu i ngu, është po muna zoni, pak e, tharë vetëm nga i live. Qyshin ja i mira, po lumë ja. Mirë, mirë, mirë. Mos e mërë. Mos e mërzit, mos e mërzit. Sa ki, sa Mërzita që shtu, ale kur që burra se veç gra mush salonet e krejt, molli për të mërë mu ros burra që shtu. S'ka as burra, as kur gja, që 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 rikëm kryqë kë? Qëre, a kullera të ri me bo më naj që shtu s'ka që s'më të një dit, po të kallëzoj. Ku i keni plisat jen? Pa plisa? Jo, jo, ka dalë, se tash, këta i kanë jap ka 30-40 euro veç frizurat mi bo me gejlla. Pa, pa, peshe që ka bo, që ka bo drejt vim shtë si plis. E me bo mjë.